Po, hajde së më la. Gjeneratë e parë muslimanëve, kom të zu si këtë, mashallah, se është me mira. Po. Kur ka ndonë kacepitit mes muslimanëve, kohën e nga fejtë, Aliu dhe Allah, Muhammed, se di bashkira ka pas vrasja mes muslimanëve. Ashtu? Dhe të është cej me një mërë tjetër. Vrasja në islam, është në katë shumë i madha, po. Në e kemi në këtë në pas shqipë, në vrasja të marë. Shqipë se kam qartë, muslimanë më të mirë e në vranë dhe zvejtë. Kjo është një për argumenteve se ka shansa besimtari i mirë më kanë, edhe mund me ingjenet edhe me bëjt gjunat madhë. Për argumenteve se prej këtyre dhe që janë përlëzuar në gjenet, janë Alia kur është ka pos konflikte, Allahu afal, ka shku të kësabja që është i vrit, ka qenë palin e Muavijës, Talha është i përgëzum gjenet dënja. Pejgamberi ka përgëzum gjenet dënja, nërsa këto janë vra. Ka shanca e argumenti fort, se njeri mund me bëjt gjunat madhë, edhe mund më kanë gjenet. Me këtë argument. Një, e dyta, mund me ndodh njeri ju mu ka cafit më vloftu me zveti edhe nuk del për fejes, edhe kjo nuk në kupton mja cenuat me rritat e mdojë që i ka pas. Se këto ka pas të dhe qëllimet mira. Mes atyve që vinë krimi të rëzgjakit, ma shumë vinë ata që kanë qëllim me luftu me zveti, jo qëllim realitetin. Edhe normal se gjunaj më i madh, mos shikoj tash edhe mbytja. Mirë, po pet mund me vllazën. Allah ka thënë Kur'an, "Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu", nëse dy palë nga besimtarët luftojnë me zvete, fatimitemi Allah i ka mërtu e pet musliman edhe pse luftojnë me zvete. A morë vesh? Pse mund me ndodh? Kjo mund me ndodh që njeriu, ama ku i mona vesh se këto kanë qenë sinqert, mas kësaj këto mirë janë bashku dhe një afru. Nuk ka sikur se këto që ka ndodhë në aktuale bashkëkohore të na zgatë shumë. Edhe nëse ndodhë në i loj afrimi, nuk bëtë afrimi i kulluma për i qitër pasër, po kanë met me një losja, të e mërve se sinqerisht e kanë pas për të Allah. Për të Alia, kur janë mytë më palin, në kumë realis, ka shuj ka thonë, të në vlasë dhe tonë, lutëm mes neve, kjo është gjëna pra ta na, edhe nuk kemi hise shumë e folë në kësi gjanë tematikat, jo pse s'kemi njëri, po kemi edukat fetare, disiplinë, se në kam su, se nuk është mu gjitë në përkësi tema. Ka thonë, kur kanë vetë Omer Blazizi, ka thonë, apo në të regonë që ka ndodhë me sahabëve, thot, Allah i mi ka rujt durt, ka thonë, mos me derë gjakë me atyve, pe rujt dhe gojen. Pasi Allah i në ka rujt durt, që në mos më luftu, ati rrujme dhe gjotë ona. Ose ka argumentu me në ajet, që kita jetën Allah i ka përmin dyër, me një faqë dhe faqën të jetër. Tilke ummetun ka të khalet lehem ma kesebet, o lekum ma keseb dëkum. Kër të vesëm për të sypytje, ka thonë, thuj me këta jetë. Ata ishin një popull, një shoqëri që shkuan. Atyri takon të kalot që kanë punu, edhe juve, ju s'do të vetni për ata që kanë punu. Mërëvesh, me këta jetin nuk zhitës. Se nëse zhitës, kësi temë, dë mas një amaj, dikuna palën, e di ka në të më rejt, kjo shkakton sa që ta të sënën pak imanin, edhe nuk i drejt. Për ta në e thojmë, të dhe të janë grupet, njëni ka qëllu, njëni ka pu, njëni që ka kapu është i falës, këj ka qëllu, shpërbitarët, e për të dhe mujë më kanë të mirë. Mërë të jo me ndodhë dhe sa problem. Edhe nuk është mirë me zhitë shumë, se sa do që ta spikojt në njërë duar, ka shanca, ka frikë, zemë është rrotulluese anon. Ose do këta fillon me uru këtë sahabën, se që ka ndodhë të shijet që e dojnë Alijen edhe e shajnë në urejnë Muavijen, e fillojnë qirin nevoj pa nevoj. Muavijen, tash nuk betish Muavijen. Fillojnë pse Muavija ka luftu Alijen, se Muavija është gjali Sofjanit, dhe gjali është asaj Hindës, Hindaja ka hangër më shkënien Hamzës, kjo është Zanafin e këtë mashën, qilë dirë për me dirë, e na rujme. Pasi që Allah në ka rujtë? Për mua si gjeneratën e afdruar, që s'do po, mund me përgabime. A ka ndohë vrasë në mezvete. Edhe që kjo është argument për argumenteve që ne më në dhanë pak një vendzit e stimulim. Mos abiti pëse ndohë tek na mes disa gjemateve, mes disa vlozdrive, mes disa shoqërive, ne ka cafitje, mos e banesht mua dhe diçka të rejse, pas ka ndohë. Fish mos ta mormi këta që ka ndohë tek sahabat, edhe na si pretekst edhe na mja ba halal vetës. Jo, po mujna me marë pak si që me thonë, me ngushtu pak vetëm, një dhe nga i retë se mos e pa qashtë ma te, edhe mos e pa, se pas ka ndohë të sahabët. Jo me anë negative, po anë pozitive me marë këtë gjarin ndolli që ka ndohë me sahabët. Kjo është hile. Këso i thënë me marë argument në venën një të duar. Na mujna me marë në venën duar. Për shembull, a keve ndërës kërë përmeni Bekiri,
që dersin që tha mos u befasoni tash shkatu ndodh në xhep 6000 dhe pse na kena dert na dhimbet neve kemi me të vërtet neve gjuna mirë po do bëj me di se ka ndodhur kohën e Bagdadit që janë mit me qindra mijë në kohën e xhilafit kanë mbi musliman tatar kanë mbi musliman të Bagdadit kur ta vash krahasim na nuk jetojmë në mbredhën e shariatit s'ka mos apo jetojmë në mbredhën e komunizmit e demokracisë këto keq kanë këto sisteme jo islame edhe kur ta krahasosh këta me ata kjo ti pa gajret atë kohën e Bagdadit kohën e xilafitit pas kanë mit me mijë qindra kanë myt tatar edhe aq do të kanë qenë e këta mos me marr pak si mi dhën garet freskën vetës jo me manipulu këta besa ata kanë vetë ata janë vrarë me zete pse na mos më vra për me bë petlla për veti nuk lejohet kjo edhe kjo se do të shihet se trelum me do i na po vjen tani muin apo speri që kam pa muin kur dinta realizosh që do i na sa të mira që kanë bë vlerat e meritë që kanë që kjo shkrihet këso i thotë sikur se vardarit më gjithë macën ma ta e coftin herë apo po shkaj ban vardarit kur gjase ban vedora se ban madh vepat e madh që ka pas ata këto zëson na i thojmë kur bën vepra gjigante projekte të mëdha sikur sahabët që kanë bë ta kanë ftuar tash mos marrë shembull kanë du sahabë me marr na fish androjmë se jo me praktiku atëre të na bë vepra sikur se sahabët pastaj nëse ne bëhet si gabime në ta fali ama na akoma s'ka bë se vepra madhështore sikur sahabët për ata na neve na peshoj çdo e keqe. Nëse ata që kanë bërë vepra të mira që nuk s'ka krahasohet. Çfarë vepra kanë bërë sahabët, që Allah i ka përmend Kur'ani, te ditë kiamet regjistrohet. Radiallahu anhu maradu. Allah i ka qenë i kënaqur me ata dhe Allah edhe tham Allahun. Por neve s'na di sa është Allah i kënaqur me neve. Deri në fund, maratonit nuk di çka ndodh me neve. Por ta na nuk duhet mi marr këto gjëra si pretekst edhe mi ia bë pak halal vetes pa të ndodhur kjo. Dhe shumë të dikurtori përgëzum me xhenet të pejgamberit. Edhe mund me bëha gabim nga të ma pa monet tala ka qenë sahabi është i përgëzuar me xhenet për 10 epse na kena bindjet se këtë sahabët e përgëzuar këtë sahabët do t'in xhenet me mërtojt ama 10 kena apostafat për akidës janë mysh dhe dunjo 10 jarë për aty është Talha dhe Zuberi ka pas pejgamberi bajanak gratë motra Zuberi ka pas bajanak se pejgamberi ka pas gruaja Aishën ndërsa Zuberi ka pas Esma dhe Aisha kanë qenë motra vajzat e Ebu Bekrit Zuberi përgëzuar me xhenet ka qenë nga ona Muavijës Talha nga ona Muavijës megjithatë na kena mendimin se Ali e ka qellu ky Muavija ka bagim pa mos domethënë se ka katastrofë aty Allah ja ka fal ky ka qellu edhe ndodh kjo mas dhe pejgamberit ma nuk ka asnjë sigurt diet mund të bëj gabime katastrofale po nuk ka problemi nuk ka te gabimi problemi është te vazhdimëria te insistimi i gabimit te çaja se nuk ka problemi gabimi është nëse vazhdon ti me bëj gabim katastrofal kthehesh i më i mirë sa i cili nuk thet asnjëherë bile gabimet ndonjëherë shkak për mëson bash më i mirë a dini ta gabimet ndonjëherë bën shkak më i mirë sa çfarë shejtani i kam shkatruar njerëz me gjunae ata më kanë shkatruar me istikfar do të njëri u bani gjuna po pendohet pa të gjunohet i kollët zemra i kollët pendim sinqert peshmallëk fillon ki më bë më i mirë i ndërgjesh ndaj Allahut sa ai i cili bën ibadet nuk bën gjuna manitet për tash një fjalë selefit nëse dënë më kuptuat manaën atë fjalës për mua është më e dashur ka thonë ti që mos bëj ibadet natën, të zgjona nesër mëngjes, i penduar dhe pishman, është më e dashur për mua se ta natën me fal namaz, derisa të çona i lazdrum dhe me xhamat, krenar për atjeve. Se krenaria në shumica raste çon dërgon njerëz zjarr, ja zëson vepra, ndërsa pendimi shumica raste dërgon njerëz në xhenet. Ademi bën gabim, shejtani bën gabim. Allah e pranon Ademit, shejtani se pranoi. Pse? Sa Ademi gjunon çka e bëni? U pendu shejtani su pendu. Shejtani bën kibër. Sa Allah i tha, pse nuk ka sejdë se bën kibër. Allah ka thënë nuk i xhenet ai që ka ngritur në vet kibër. Allah xhereshan gjithku na e pranon gjunat, vetëm ai që bën shirk. Nëse bën gjunoj nga epshi ta pranon Allah. Se njëri këtë na epsh. Për ta ka thënë hadith kutsi, Allah gjithku na e bën ja fal gjunat, përpas atë që ka bën shirk. Ka thënë njëri sahabë ja Rasulullah, edhe nëse vjet bën zina, edhe nëse vjet bën zina. Zina dhe vjet më shumica është motivi kryesor, shtisi që ka është epshi. A lakmon mas në gruas bën zina, lakmon mas postit porës, i shkeri bën zullum ja vjet. A më ndjemësi është vepra zemrës së rrezikshëm. Për ata veprat e zemrës janë të rrezikshëm janë. Një gjuna që trashëgon, më për ulje, pendim, pishmanlik, është më e dashur sa ibadet adhurimi që trashëgon me një mallësi.